komenti juaj për statujën e Skënderbeut vendosur pak ditë më parë në Prizren? Kishim me thënë drejtën, nuk kam kompetent dhe tim të statujë e njëra tjetër. Po është mirë që mirë marrëveshje. Mos dani asnjë njëri as katëtri. Diçka e tillë. Kosova, Shqipëria janë një tani edhe mos largohemi nga kjo temë. Me që kemi një kjo, do më thonë nuk është portreti da i ta mami Skënderbeut shqiptar. Po thonë që është Skënderbeut austriaka, apo tjetë, apo tjetë, kanë deformu si portret. Që kësë ta vjenë mirë. Tani unë nuk më se marrë vesh nga skulptura shumë, po ajo ishte një, kudi, një shumëti e Skënderbeut. Ajo skulptura ishte vendosë atje. Shku e komentoju? Pa shqiptarin ka luftuar. Ka luftuar për shqiptarin. Nuk mund t'i ndash, më kupton. Së mund t'i ndash. Ama që gjese në lesh, nuk më blodhën gjithë principatat, a i ka luftuar për shqiptarin, prapë. Luftë kontrë Turqive, për këtë e bërit. Edhe në Kosovë Turqi t'ishtë. Më bërdoj që këtë do të apë përgjitin artistët, së shë t'jallë përgjitin. Mua personalisë më përqejo, së statu. Po s'po duke nga ato që kemi pa nga gjithë to, që kemi në këto në Tirana, po në gjithë vëndet e tjere, po është Skënderbeu, nuk në gjanë farë me asë një ato, është komplet ndryshme. Për mua është shumë bugër. Është mendimi dikuj që e kam vetë dosër. Po takë që kemë bërdo që vendosë? Më thëmë jo. Jo? Jo. Shumë mirë që kam vendosë Kosovë. Ku do që të vendosë Skënderbeu, shumë mirë është. Të shi probleme teknike, gjora që a është mirë, është keqa dhe le të shohin artistët për cilësinë e për tjetë. Ndërsa si moment është shumë mirë. Është skandal, nuk shifesh në sy. Ajo e Prishtinës. Fare ish, dzerë. Si të adhem jasharit, si të dy. Se kanë vendosë e shtupë? I kanë vendosë. Del kush. Me gjvat në i lege dhe ja futë si mas memorjës vetë. Po mirë kanë bo. Mirë? Po. Po, nërbën s'ka luftu për Kosovën. Ha? S'ka luftu për Kosovën. Se di farën. Si komentojmë? Pa. Si e kanë bërë ato, ata janë specialista, si e mineve. Si e duhjë, e pa përqeu. Pa mirë në Kosova shqiptare është. Dhe me thonin që pro. Jam shumë pro, jo pro, po shumë. Faleminderit.